Qyteti kinez i Qingdao brenda 5 ditësh do testoj të gjithë popullsinë prej 9 milion banorësh. Vendimi për një gjë të tillë u mor pasi u shfaqën disa raste të reja me COVID-19 të lidhura me një spital në qytet. Ky rast shënon edhe rastin e dytë pas Wuhan, qytetin prej 11 milion banorësh dhe epiqendrën e pandemisë globale. Në kontrast të plot me pjesët e tjera të botës, ku ka akoma rritje të vazhdueshme të rasteve dhe kufizime të shumta, rastet e reja ditore me koronavirus në Kinë kanë pasur ulje të ndjeshme, ku numri i infektuarve ka arritur në 90.812 dhe ai viktimave në 4.739. Autoritetet kineze kanë një strategji testimi masiv, edhe kur kemi të bëjmë me një grup relativisht të vogël të infektuarish me COVID-19. Shfaqja rasteve të reja erdhi pas festës së javës së artë të Kinës, e cila pa miliona të udhëtonin në të gjithë vendin.